plaga Frona? Stáš? Stáš pod umělný dlaní. Jako pošpeš to. Co je to bylo? Čorný košík, Eri. Kto šat? Poprosím, jak to ví za tvoju tyči korsnava. Jemin Borg. Učmant kredit. Ai tu kona isan? Ju nuk po qetson apo pe duni mundsi? Bolma. Na do të më menon ndryshe. A e krijojmë një bond? Luanesha të kodrës. Kemi mja dalë të qysh, po ja u japë fjallën. Kina të rejtë me kanë të lumë të mbratë tonë. Qëka të me thonë, vendi jo. Një mira, po? Po na do të më mshefë, nuk është koha me dalë, nuk është koha me dalë hapta. Mi në gjerë rëndë botës? Hajde.